Faktorin ndërkombëtar do të sugjeroj partive politike që të mos mbahen zgjedhjet të parakoshme parlamentare, por vetëm ato presidenciale. Në Maqedoni nuk ka argumente të fuqishme për të organizuar zgjedhjet e reja, kështu që diplomatët e huaj do të bëjnë presion ndaj faktorëve politik në vend që të mos zgjedhin variantën e zgjedhjeve të parakoshme. Kështu vlerësojnë analistët politik duke komentuar takimet e fundit të liderëve politik me diplomatët e huaj në Shkup. Sipas analistëve, paraqitja e nevojës për zgjedhje të parakoshme parlamentare do të vijë në shprehje nëse ndodh ndonjë befasi në zgjedhjet presidenciale. Ekspertët politik potencojnë se fitoria eventuale e kandidatit të opozitës dhe varianti tjetër ku presidenti do të zgjedhej pa votat e shqiptarëve do të imponojë nevojën për zgjedhje të parakoshme.